Do të zhvendosemi me informacionet tona në rajon dhe në botë, do të shkojmë në Kosovë, ish presidenti amerikan Bill Clinton, ideatori dhe zbatuesi i çlirimit të Kosovës, ka qenë prezent në Prishtinë në festimin e 20 vjetorit të çlirimit të këtij vendi. Qindra e qytetarë së bashku me ullheqës të institucioneve të larta të Kosovës, diplomate të ftuar nga rajoni dhe bota, kanë marrë pjesë në pritjen e ish presidentit të SBA-ve Bill Clinton dhe ish sekretare së shtetit për ditën e çlirimit. Në manifestimin qendror për nder të 20 vjetorit të hyrjes së këmbësorisë së NATO-s në Kosovë më 12 qershor të vitit 1999, morën pjesë edhe komandanti i atëhershëm i NATO-s Wesley Clark, zyrtari i lartë i departamentit të shtetit Matthew Palmer, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta si edhe Kryeministri Edi Rama. Në manifestimi cili nga lart shfaqte simbolin e NATO-s, ish presidenti amerikan Clinton shpalosi disa nga kujtimet e ardhjes së tij në Kosovë gjatë vitit 1999. Clinton ka deklaruar se është nder i madh për të lidhja që ka me Kosovën, si edhe qëndrimin në krah me këtë popull kundër spastrimit etnik. Clinton gjithashtu, duke folur për 20 vjetët pas çlirimit, u bëri thirrje të gjithë kosovarëve që të mos ikin nga Kosova për të punojnë dhe veprojnë në Kosovë ta ndërtojnë të ardhmen në vendlindje. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në fjalën e tij tha se ajo çfarë bëri në pranverën e vitit 1999, bota e qytetëruar e personifikuar në SBA, Bashkimin Evropian, Aleancën Verja Atlantike, ka qenë një hap i madh dhe jashtëzakonshëm. Ai tha se 12 qershori është ditëlindja e lirisë së Kosovës.